paralajmërimet për luftë, zbardhe telefonata urgjente mes Merkel dhe Putin. Pas kërcënimit nga ana e Ukrainës se mund të pushtoj Kremlinin, reagoi kjo e fundit e cila u përgjigj me të njëjtën monedh për të mbrojtur jetën e qytetarëve në lindjet Ukrainës dhe kjo pas paralajmërimit të shtetit Ukrainas, ka ardhur reagimi kancelares gjermane. Mësohet se Angela Merkel ka telefonuar më njëherë presidentin e Rusisë Vladimir Putin. Bëhet me dije se gjatë kësaj telefonate të dy zyrtarëve është diskutuar për rritjen e tensioneve në Ukrainën lindore dhe për rastin e burgosjes së liderit të opozitës ruse Aleksej Navalnyj. Këto telefonate ka bërë të ditur Kremlini, i cili tregoi dhe arsyet. Ndër të tjera mësohet se Putin dhe Merkel kanë diskutuar dhe për konfliktin në Siri dhe krizën politike në Libi. Presidenti i Rusisë dhe kancelaria gjermane shprehën shqetësimin rreth përshkallëzimit të tensioneve në juglindjet Ukrainës. Putin foli për veprimet provokuese të Kievit, i cili kohët e fundit e ka përkeqësuar me qëllim situatën në vijnë e frontit, ka thënë Kremlini. Përplasjet midis separatistëve prorus dhe forcave ukrainase janë shtuar ndjeshëm, ndërsa frikën e luftës së madhe kanë nxitur një ndërtim ushtarak rus në kufi me Ukrainën. Konflikti midis këtyre dy vendeve shpërtheu në vitin 2014 pasi Moska aneksoi gadishullin e Krimes. Nga konflikti janë vrarë më shumë se 13.000 persona. Kievi dhe Perëndimi kanë akuzuar Rusin për mbështetjen e separatistëve me armatim dhe trupa. Pretendimet në fjalë janë mohuar vazhdimisht nga Moska, ndërsa që nga viti 2015 Franca dhe Gjermania kanë ndërmjetësuar bisedimet e paqes, por ato nuk kanë arritur të japin fund luftimeve.